Reset me grip dhe viruzet të stinas kanë pësuar rritje. Qëtë një jave janë pareqitur të këmjekët e familjes dhe urgencët spitalore, mbi 14.000 persona me probleme shëndetsore. Një pjesë e tyre kanë patur nevoj për kujdes të shtuar mjekësor. Shefja e spitalit infektiv Naja Dachomo, ma antë një video mesajji, ka pohuar se shtrimet janë rritur, por nuk ka vënd për panik. Numëri i pacientëve që pareqitan pranë shëbimit infektiv është më i shtuar se sa muaj e dhe naturisht në shërbimin infektiv vim pacient me së mundjet të ndryshme, ku tani peshën më të madhe e mbajnë ata persona që janë smurë me infekcione të rrugëve respiratorë, kryesisht me pjesën e gripit. Nuk ka vënd për panik. Për të përbaluar fluksinë rritje të rrastave me grip, Ministria e Shëndecis ka qëllur shërbime urgencaj në disa i qendra shëndecore në të gjithë Shqipërinë. Ne kemi në gjithë vëndin rreth 31 qëndra shëndetësore që funksionojnë 24 në 7, pra e në qëndra 24 orëshe të ngritura pra në vëndbanimeve që janë më kytëse me populatat të mëdha. Në Tiran ne kemi edhe 4 qëndra pediatrik, 4 qëndra shëndetësore 24 në 7 që ofrojnë shërbim pediatrik pavarësisht shifrave në rritje nga një javë në tjetërën vendi duket se nuk riskon e e gripit. Sigurisht që tre javët e fundit ne kemi park të trend rritës, por pa që është një trend i cili nuk është në ato situata shqetsuse që të kapin ato kurbat e epidemisë, jemi madhi, jemi ende shumë largë, shumë largë se situata. Ekspertët parashikojnë që kulmi infektimeve me grip dhe viruzat të stinës të rjetë në fund të muajt janar dhe filim të muajt shkurt. Ata kërkojnë të bëhet kujdes veçanërisht nga të moshuarit fëmijët dhe grupet e riskut.